Përshëndetje miq të Top Channel, sot në Top Talk do të flasim për politikën. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit mbylli pa ndonjë rezultat vizitën në Tiranë pasi takoi disa prej aktorëve kryesor të politikës aktive. Edhe pse palët u përpoqën të mos e trajtonin vizitën e zotit Palmer si mision për zgjidhjen e krizës, mesazhet që protagonistët dhanë përfshirë dhe vetë zotin Palmer. Treguan qartë se fokusi të gjitha takimeve në fakt ishte ngërçi politik në vend. Astrid Patozi është në Top Talk sot për të diskutuar mbi efektet politike të kësaj krize. Faleminderit zoti Patozi. Mirësevgjeta. Mesazhet ishin të qarta nga zoti Palmer, mesazhi kryesor shkoi për qeverinë dhe legjitimitetin e saj, opozita duhet të riintegrohet në institucione dhe të futet në zgjedhje. Si e ke parë këtë lloj mesazhi? Tani unë do të bëj një korrigjim në këtë parantezën që ju bët. Ju thoni pa ndonjë rezultat konkret, por në fakt unë besoj që ajo pati një rezultat. Sepse zoti Palmer vjen në Shqipëri në pozitat e një shtetari të lartë amerikan dhe duke mbrojtë interesat e Shtetit Bashkuar në Shqipëri dhe besoj që ai misionin e tij e ka realizuar. Nuk pati rezultat konkret për Shqipërinë, por unë besoj që pasojat do jetë më vonshme thonë. Unë besoj që ajo ishte një vizit me një mesazh që kishte efekt më njëhershëm dhe zoti Palmer ishte i vrazh në qartësinë e tij. Nuk ka ndodhur në gjë jashtëzakonshme, nuk është Shqipëria gjë tjetër. Unë kam folur për këtë çështje edhe përpara 10 ditësh dhe pak a shumë pritshmëria ishte se dua të jemi qartë kur thoni me efekt më njëhershëm. Cili ishte efekti më njëherë? Efekti më njëherëshëm i kësaj do të thotë që opozita është detyruar që të futet në zgjedhje dhe se ëndra e saj që djegja mandateve të shërbejë si një kaos që ngren në këmbë shoqërinë shqiptare dhe alarmon opinionin ndërkombëtar nuk ka vlerë. Dhe ky është një mesazh fare i drejtë për drejtë, i cili u artikulua nga zoti Palmer në të gjitha takimet që ai zhvilloi në Shqipëri. Edhe mediatikisht. Duke përfshirë dhe takimin me gazetarët. Ajo që ran sy dje ishte heshtja në një farë mënyre e zotit Basha në interpretimin e takimit, bërë një interpretim përgjithshëm, por ndërkohë aleatja e zotit Basha, zonja kryemadhi, tha që shqiptarët do t'i zgjidhin vetë problemet e tyre pa këtë lloj mesazhi të ndërkombëtarëve ose ndërhyrjes të ndërkombëtarëve. Është deklaratë emocionale, zonja kryemadhi shquhet për tilla, por tek e fundit është brenda natyrës vetë. Është nxituar, gjë që unë nuk e pash tek bashkëshorti i saj, i cili ruajt një lloj qetësie dhe dashurie në trajtimin e takimit që pati me zotin Palmer, por kjo është një çështje që nuk ka të bëjë se çfarë thon politikanët shqiptar. Interes për shoqërinë tonë është di se çfarë qëndrimi kanë Shtetet Bashkuara në raport me atë që ne e quajmë krizë dhe në fakt është krizë. A është Edi Rama i izoluar ndërkombëtarisht sikur se thot opozita? Jo, për fat keq Edi Rama sot është në një pozitë më të favorshme se sa opozita. Po pse është në këtë lloj pozite? Është në pozitë më të favorshme sepse është njësoj si kur dikush ka thyrë dorën dhe trupi dhe mjekët përpiqen të shpëtojnë dorën, në rast se merr një goditje me plumb, harrohet dora dhe merren me plumbin, pastaj se është më e rëndë. Pra djegja e mandateve është më e rëndë se sa të gjithë zullumet e Edi Ramës. Dhe kjo është një dhuratë që Lulzim Basha ja ka bërë ati dhe unë kam bindje absolute për këtë. Po kjo është një dhuratë për shkak miopie politike apo është një gafë politike? Kjo është një gafë politike. Kjo është një mungesë e qartë perspektive, pra një mungesë e qartë vizioni për të parë të ardhmen. Do të thonë Lulzim Basha ka gabuar në llogaritë e tij bashkë me Monika Kryemadhin, po themi apo bashkë me Lulzim. Na kërkoi elektorati thotë E para kjo është e vërtetë se nuk ka pasur asë një kërkes, asë me shkrim dhe asë me gojë nga elektorati, ka qenë një vendim i marë në gjak ftohtësi apo në gjak ndjesi nuk ka rëndësi, që kanë marë 2 apo 3 persona. Të doja shumë të ishim konkret, a ka mundësi ta themi emrin kush mund tjetë si pas jush personi që ka ideuar këtë gjë? Tani, personat që kanë marë përsipër janë Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi. Mund tjenë edhe tjerë që janë për të tyrë. Zoti Berisha ideatori dhe shtytësi i kësa ide si pas jush? Nuk di që Zoti Berisha e ka mbrojtur fort këtë tezë, mund tjetë sigurisht edhe një nga shtytësit. A ka qenë Basha në presionin e Zotit Berisha për ta marrë këtë vendim? Pra nuk është ai parësi sa i artikulon e mbron? Edhe sikur kjo tjetë e vërtet, kjo nuk ka asnjë vlerë.
Se Zoti Basha në rast se është nën presion Zoti Berisha. Ju thoni që kostot i mban Basha. Jo, i mban Basha në dy rastet. Edhe në rast se nuk është i bindur vetë, po detyron Zoti Berisha, do të thotë që është i padenjë për të bërë detyrën e kryetarit. Por edhe në rastin tjetër që e bën vetë dhe s'ka rol Zoti Berisha, do thotë do marrë përgjegjësi. Është opozita sot në një qorshë sokak politik? Opozita sot është në një përfat keq, sidomos Partia Demokratike e cila më ndihmon. Duke marrë parasysh Palmerin, ëh, apo raportet e opozitës sot dhe me vizitën e djeshme që u qartësua edhe për baritë që rrin 6 muaj larg shtëpisë, jo për njerëz që informohen, u qartësua çdo shqiptar. Opozita sot është në një udhkryq shumë të rrezikshëm, në një gremin, do thoja, sepse në të dy rastet dhe këtu kam parasysh Partinë Demokratike në veçanti. Në dy rastet sot, në mesazhet që u dhanë dje nga Zoti Palmer, opozita është e humbur. Pra, të hynë në zgjedhje, është e humbur se i bie kauza dhe i del që djegja mandateve ka qenë një gabim, pra duhet pranoj gabimin e djegjes mandateve. Në rast se nuk hynë në zgjedhje, bën një gabim akoma më të madhë, sepse humbet përfaqësimi në gjitha nivellet dhe kërcënohet me zhdukje. Cili është hapi që duhet ndjek opozita, është pyetja në këtë rast. Pra kush është e keqja më e vogël sipas kësaj logjike? Un kam çdo gjë në politikë ka një zgjidhje. Nuk ka asgjë pa zgjidhje. Dhe ajo që un shikoj e vetmja mundësi. Zgjidhja me kosto më të vogël politike. Zgjidhja me kosto më të vogël politike është që Lulzim Basha të pranojë që kjo ishte një gabim. Të i japi dorëheqje dhe të shpëtoj Partinë Demokratike, se në rast se nuk do ta bëj, do të ndodhi kjo, që do të digjet edhe Partia Demokratike edhe Lulzim Basha. Në rast se do të ishte un besoj që Lulzim Basha i ka kaq borxhe Partisë Demokratike që të mos sakrifikoj edhe Partinë Demokratike bashkë me veten në këtë qorsoka ku e ka futur në përgjegjësinë e tij personale. Ndërkohë që tani duhet të sqaroj edhe një gjë. E thot këtë një njerëz që nuk ka konflikt interesi. Pra un nuk aspiroj asgjë për të qenë në Partinë Demokratike, i kam mbyllur llogaritë. Sot apo është mbyllur përgjithmonë? Sot që po flasim. Pra, e them këtë, Partia Demokratike në rast se Lulzim Basha jep dorëheqjen dhe pranon që kjo ishte një gafë që nuk duhet kishte ndodhur, sepse Lulzim Basha priste që të çirrnin faqet shqiptarët me që dorëzuan mandatet disa deputet, dhe që të vije kuja nga ndërkombëtarët që në Shqipëri po bëhet nami dhe hajde të çojmë. Po ndërkohë Basha thotë që jemi shumicë. Çojmë apashët për ta zgjidhur. Na thon indikacionet elektorale që jemi shumicë. Nëse shumicë duhet ta demonstrojë në rrugë e tregojnë këtë. Nëse shumicë duhet ta demonstrojë dhe vetëm mënyrë për ta demonstruar shumicën është pjesëmarrja në zgjedhje. Mos pjesëmarrja në zgjedhje nuk është një akt ekstrem politik i cili nuk gjen kur asë një port të hapur në Perëndim, ma di edhe në lindje po të shkoj, nuk gjen port të hapur, se kjo është rasti pa precedent, që ka djegja mandateve, por mbi të gjitha, nuk gjen përkraje në shoqërinë shqiptare. Juve... Shoqërinë shqiptare nuk e shes djegjen e mandateve si një problem të sajnë, e shes si një problem të një partia apo dy partive politike. Për një qasë ju përfytyroj si drejtues të Partisë Demokratike në këto momente, pra në këtë lloj situate ku ndodhet opozita sot. Do ta çojë Partinë Demokratike në zgjedhje? Sigurisht. Në rast se do të isha në vendin e Zotit Basha, do të jepja dorëheqjen duke pranuar që kjo ishte një gabim, pra ishte një mungesë kalkulimi. Dhe do shpëtoja Partinë Demokratike e cila është detyruar të shkojë në zgjedhje, se në rast se nuk hyn në zgjedhje lokale. Zgjedhjet lokale duhet ta sqarojmë një herë për gjithmonë, janë shumë më të këqija se sa zgjedhjet politike. Në zgjedhjet lokale nuk ka kurr zgjedhje parakoshme. Pra një njeri që merr sot mandatin e gëzon për 4 vjet, me 30 qershor të vitit 2023 lëshon. Dhe nëse ti nuk futesh në zgjedhje, i jep mundësinë Edi Ramës që të fitojë 90 deri në 100% bashkive, dhe do të thotë i ke dhënë në tavolinë, i ke dhënë një kapital të çmuar, i cili do t'i kthehet Partisë Demokratike dhe opozitës zyrtare sot gjithmonë në shpinë. Në kosto, pra. Në kurrizë. Është një kosto shumë e madhe. Dhe një përgjegjësi që unë nuk do ta mbaja kur, po t'isha vetë, por unë nuk kam në shpresë të madhe që do ketë reagim të Zoti Basha, që të paktën të shpëtoj Partinë Demokratike, sepse një udhëheqës tjetër që mund të dalë atje, nuk ka në përgjegjësi për djegjen e mandateve dhe mund të qojë partinë drejt zgjedhjeve, pse jo, mund të konkurrojë qeverinë,
sepse qeveria nuk është sot kaq e fortë, jo për shkak të sondazheve, po për shkak se ka bërë aq shumë urimin e vet, ciklin e vet, por ka humbur shumë, ka patur probleme gjatë rrugtimit të saj. Nga kredibiliteti i besueshmërisë, i besueshmërisë saj. Apo tentojnë ndërkombëtarët të krijojnë një opozitë të re në këto kushte politike që ka Shqipëria? Nuk e shikoj, po ky nuk është problemi ndërkombëtarëve. Ndërkombëtarët sa do të përpiqen, nuk mund të krijojnë opozitën e prur vet. Sigurisht ata mund nxisin faktorë, mund personazhe politikë që i ndjejnë afër vetës, mund i nxisin, mund i inkurajojnë, po deri këtu më shumë nuk shkojnë. Ky është një problem që duhet ta zgjidhë shoqëria shqiptare, e cila ka nevojë sot për të pasur lëvizje apo forca të reja politike, të cilët duhet të japin fund këtij sundimi të partitizmit në Shqipëri. Juve thoni që nuk mund të ketë një opozitë në epru vetë. A vjoni të mbani kontakte me faktorë ndërkombëtarë, ambasadorët? Ajo është kërkuar juve personalisht të riktheheni aktiv në politikë? Pra, në radhët e opozitës. Jo, e para njerë, unë nuk mund të flasë për takime konfidenciale, sepse ruaj një etik minimale e cila vlen në tila rast. Unë sigurisht kam pasur takimet e mija, edhe tjerë di që kanë takime me faktorin ndërkombëtar, di që nuk... Një tjil ishte edhe me Zotin Borshardt sot? Po, ka vazhdimisht takime tjila, por nuk është asë në misionin, por asë dhe në traditën e faktorin ndërkombëtar për të krijuar opozita, apo për të krijuar forësat e re politike. Atë, mund të bëj një pyetje në formë tjilë? A duhet reformatuar klasa politike shqiptare në këtë moment që jemi? Pa diskutim. Unë jam i bindjes dhe kam të paktën 6 vite që flasë për këtë çështje. Shqipëria ka nevoj për një reformatim jo thjesht klasës politike, ka nevoj për një kontrat të re sociale, pra një kushtetut të re. Social politike, një fakt. Social politike, pra. Pra ka nevoj për një marveshje të re. Si do duhej do bëj? E cila do duhet bëj me pjesëmarrjen e gjitha forcave kryesore politike, brenda dhe jashtë parlamentare, për shkak se është krijuar dhe ky konflikt tani që ka dy opozita, opozit brenda dhe opozit jashtë parlamentit, që vjen nga nevoja, pra, vjen nga nevoja e shoqërisë për të ndryshuar këtë sistem. Po këta faktore prodhuan këtë që kemi sot. A mundet këta të kenë forcën dhe kurajën politike dhe ndërgjegjen për të rikthjelluar situatën? Atyre nuk i intereson dhe po rezistojnë. Po të shikoni, ata po rezistojnë, por duhet jenë të mençur të kuptojnë që kjo është një uragan i cili o i merë me vete ose bëhem pjesë e zgjidhjes. O i merë me vetës do jenë më fare, ose mund t'jenë pjesë e zgjidhjes duke pranuar përgjegjësitë që kanë pasur në të shkurën dhe duke reflektuar. Dhe unë nuk e përjashtoj këtë gjë. Asë nga Lulzim Basha se përjashtoj. Një nga pjesët e përgjegjësisë dhe njohja e kësaj përgjegjësie, a është ndërgjegja për të ndryshuar sistemin zgjedhor që do të cilte një kualitet dhe përfaqësim të ri politik? Pra, kjo është e para. Çfarë kanë parasysh në ndryshim të kushtetutës? Ne kemi nevojë për një kushtetutë të re, e cila është mballosur disa herë. Po thoni që të rrëzohet tërësisht e gjithë kushtetuta? Ne kemi nevojë për një kushtetutë të re. Shumë elemente të saj mund të qëndrojnë kështu siç janë. Se nuk është artikuluar asnjëherë. Për shembull, janë reforma drejtësi mund të qëndrojë, po mund ndryshohet edhe ajo, se nuk është fundi botës, edhe ajo ka ngjecur në pra juristët duhet të rrinë ndonjëherë në tryezë për të rikonceptuar të gjithë ligjin themeltar të shtetit. Kjo nuk është asgjë. Kjo nuk është asgjë përpara asaj që ne kemi humbur në këto 30 vjet, duke hyrë në konflikte pa kuptim, duke hyrë në krizat vazhdueshme ciklike. Për shkak të personalizimit pushtetit. Për shkak të personalizimit pushtetit, i cili ka ardhur kryesisht nga ndryshimet kushtetuese 2008-s, të cilët kalcifikuan partitizmin në Shqipëri, e cila ç'a bëri, rriti despotizmin dhe bunkerizimin e partive. Dhe i bëri partit në një farë mënyre shoqëri aksionere me një pronar të vetëm. Dhe pronarët e vetëm, të paktën të partive kryesore, treguan që sa herë prekin pushtetin, e marrin gjithin për vete, dhe gjithkusht tjetër, pastaj, është një emër me laps. Do doja të pyetja e shkurt, por një përgjigje shumë shkurt se koha ka mbaruar. A mund të prodhoj ky ngërç politik një realitet të ri politik për gjithë sa thamë në këtë top talk? Unë besoj që po. Unë besoj që po dhe varet edhe nga reagimi që do kenë klasa politike që është në fuqi sot. Varet nga reagimi. Unë nuk shikoj që të ketë reagim, ka një lloj tallje, do thojë sidomos nga Edi Rama me i cili po skualifikon opozitën duke i thënë atyre që janë brenda që ju s'jeni tamam, atyre që janë jashtë ju s'keni mundësi se s'keni vota e kështu me radhë.
Por zoti Rama, duhet t'i thrasë mendjes, të kuptoj që është ky është një vrug që i fryn edhe për atë kundër tij. Duhet kuptoj që nevoja e shoqërisë është të ndryshojë ky sistem politik, që kryetarët e partive të mos jenë sultan në Shqipëri dhe që kryeministri të mos i ketë gjitha pushtetet. Në rast se kjo do të ndodhi, mund të shpëtojë dhe ai pa ndonjë goditje shumë të fortë dhe shumë të rëndë. Le të presim dhe çojmë. Faleminderit zoti Patozi, do të kemi mundësi herë tjera që të shtjellojmë në rrethana të tjera politike mendimet bashkë. Faleminderit që ishe sot në Top Talk. Faleminderit juve që na ndoqët bashkë. Mirupafshim.